pak duket se poluan simacja me Mion me Ilir Metën, donë se prej muaj shdalin zëra nga ambjentet e prokuroris, se hetimet kanë avancuar dhe do jetë gati urdhri arrestit, në fund nuk ndodha asgjë. Prej afro 3 vitesh pohetohen aferat e ish presidentit të Republikës dhe prokurorët, ende nuk janë të sigurt për kërkimin e një masë arresti. Sipas burimeve, hetimet për të janë thelluar, sidomos për aferën Çesdia, lobimet në SBA dhe ndërhyrjet estetike, por teksa dosja po kopësitej, u hap një hetim i ri, ai pasuror, hetim që në fakt duhet ishte nisur i pari. Ilir Meta është cilësuar shpesh si sheik për shkak të pronave të shumta dhe spak mjaftonte tetonte pasurinë e tij për ta dërguar pasekurave. Sipas informacioneve, në skaner janë futur edhe pronat në emër të prindërve dhe vëllait të Monikës, si dhe pronat të tjera në emër të familjarëve. Bëhet fjalë për 10 prona të patundshme që dyshohet se janë vënë nga korrupsioni dhe spak po jeton, por Ilir Meta është ndër ata emra që është akuzuar shpesh se ka prona dhe para jashtë vendit. Londra është një ndër vendet më të përfolura, sa i ka fshehur atje miliona pound. Para disa vitesh, një gazetar i njohur në vend deklaronte se disa gazetarë anglez kishin rënë në gjurmët e një kompanie shqiptare të regjistruar në Londër, e cila është mbulese një politikani shumë të fuqishëm shqiptar. I njëjti politikan thuaj se kishte 51 tituj pronësie me një vlerë prej 70 milion pound, të cilat ishin investuar në zonën A të Londrës. E gjithë kjo pasuri është vënë nëpërmjet bursës së arit në vitet 2002-2003 dhe anglezëve u rezulton se ky është ari i ardhur nga Shqipëria. Kush është personi i akuzuar për vjedhjen e arit në Shqipëri? Ai është Ilir Meta. Po ashtu ka pasur zëra se Meta ka një super vilë në zonën numër 3 në Maxwell Hill në Londër. Po ashtu është folur edhe për vila në Bishop Avenue. Për të mos folur më pas për shkollimin e fëmijëve, Monika dhe Iliri vetëm 2 herë kanë deklaruar shpenzimet për ta, ndërkohë që në fakt kostot janë shumë të mëdha. Në 2017-ën, familja Meta ka deklaruar se ka paguar 140.000 pound për shkollimin e tyre, ndërsa në 2018-ën është deklaruar një llogarinë bankare rreth 12.000 pound, po me shpenzime për shkollën, por kurrë nuk kanë thënë se ku kanë jetuar ata gjatë shkollimit. Sipas burimeve, SPA ka nisur letër porosi në Londër dhe po ashtu e ka marrë në pyetje vajzën e madhe mbi shpenzimet atje, por a ka arritur SPA të zbuloj llogaritë dhe pronat e Metës në Britani? Kjo është çështja. Nëse prokurorët kanë arritur të depërtojnë, atëherë ish presidenti duket se e ka keq punën, pasi sipas zërave kemi të bëjmë me një pasuri të çmendur.